një autorizim për të hyrë në vëndet e bashkimit europian. Kjo në fakt është vendimarja më e fundit e marrë nga ETIAS, që është sistemi europian i informacionit dhe autorizimit të ushtimit, gjë që konsiston në një leje për të hyrë në bashkimin europian në çdo periudhë të vitit. Por ku konsiston kjo gjë? Në fakt, përmes një aplikimi online, qytetarët duhet të paguajnë shumën prej 7 eurosh për të marrë një aprovim. Aprovimi merret nëse plotësojnë kriteret që ka vendosur ETIAS për të hyrë në disa nga vendet e bashkimit europian. Në fakt, ky ligj apo ky rregull që është implementuar këtë vit nga ETIAS është për 63 shtete, por specifikisht për ata qytetarë që janë pjesë e bashkimit europian në zonën Schengen. Ndërkohë, në 95% të rasteve ky projekt pilot deri në këtë momente ka rezultuar i suksesshëm, por ka patur edhe raste sporadike kur ka patur problematika, në një kohë që mund të kenë qenë edhe refuzime. Qytetarëve që u është refuzuar apo do t'u refuzohet ky aplikim, do t'u lindë drejta që të aplikojnë sërish, pasi ka, mund të themi, mënyra të ndryshme apo arsye të ndryshme se përse bën refuzimet. Mund të jenë shkaqet e ekspulseve, të dhënat biometrike të gabuara apo shkaqet të tjera. Ndërkohë, deri në këto momente, nuk janë shënuar pra vetëm vendet e Schengenit apo të Bashkimit Evropian, por në këtë projekt pilot përfshihen edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe Britania e Madhe. Për Britaninë e Madhe ende nuk është vendosur një tarifë standarde se sa do të paguhet për të bërë një aplikim, ndërsa për Shtetet e Bashkuara të Amerikës po, do të jetë tarifa prej 21 dollarësh. Ndërkohë, ky projekt përfshin moshën 18 deri në 70 vjeç, por nuk dihet nëse mosha 9-18 apo mbi 70 vjeç do të ketë një tarifë të reduktuar apo do të ketë, mund të themi, do të jetë falas për të gjithë ata. Do të presim se deri në vitin 2023, kur ky projekt do të hyjë në fuqi, ndërkohë që ende nuk ka asnjë datë.